urdhra dhe mjalti patjetër duhet t'i hanin në formë të papërpunuar, ndërkaq ekspertët thonë se kjo përzije mund të bëngojë kancerin. Mjalti vetëm forcon cilësinë dobishme të hudhrës. Duke përdorur mjaltin bashkë me hudhrën një javë në stomak të zbraset, ju do të përmirësoni shëndetin e juaj dhe ju nevojitni një filçan mjalt mbletesh dhe të dhelpin hudhrë. Përbërja, bluani hudhrën, qitëni hudhrën e kavanoz dhe shtoni mjaltin. Bëllni kavanozin dhe lërni në vend të ftohtë për një javë. Te mira që i bën ky ilaç është normalizon shtypin e gjakut, ul nivelin e kolesterinës së keqen e gjak, forcon imunitetin, zvoglon përplakjen, eliminon kollën, shëron trupin nga ftoja dhe gripi.